E kam për të katërt të pyetjen, vend opinionistët shumë të mirë edhe online. Nëse vitin tjetër ju vjen një ftesë për të qenë opinionist në studio, do ta pranonit? Dgjoj, po të kthejmë përgjigje e para, si njeriu më pak i përshtatshëm, që përballur pa Arbana Osmanit të jem një opinioniste, kupton? Sepse okay. Atyre u pëlqejnë filtrat, u pëlqejnë që gjërat të bëhen një çik sipas mënyrës së tyre, nuk e di sa ma konfirmon Balina këtë dhe nëse ka pasur presion që ti ka bërë. Unë thënë drejtën e kam bërë sipas mënyrës time. Edhe këtë. Të kanë lënë ta bërë të nuk e kam bërë, nuk e kam bërë sipas mënyrës së njeriu tjetër, dhe besoj që ka bërë që Balina ka bërë sipas mënyrës vet dhe ka pasur një ftesë si vjet për të qenë sërish. Po, sigurisht. Nuk të është, jemi të vitur dhe... Nuk është ka që e burgosur situatë. Nga krau t'i e dësuada për t'i këtyrë për gjithë... Opinioniste, të shofë. Se besoj se kam një emision në rëtë shofë. Dora ka bërë. Te ke bërë. Ka që një reftuar. Ka që një opinioniste. Ka që një reftuar në Big Brother. Jo në Big Brother VIP për të bërë, për të dhënë opinion. Koltukun e ke provuar. E kam provuar koltukun e opinionistit. Nuk ishte keq. Nuk ishte dashur. Jo, jo shumë mirë ishte. Ne kemi edhe kohë pak ndryshe. Atëherë rrjetet sociale nuk thonë gjë. Jo, nuk thonë se kroni më pak. Nuk ishte dorëndësi që kanë sot edhe. Ne kemi marrë një ftesë zyrtare për ta bërë këtë punë që bëjmë në Top Albania Radio, për të thënë atë që është drejtën. Domethënë kemi bërë një takim me zëvendës drejtore në Top Albania Radio dhe na ka ofruar që të njëjtën gjë që bëjmë live, ta bëjmë si në formë podcasti tek radio. Nuk e kemi pranuar, jo për arsye pagesash ose ku e diun se çfarë, por sepse kemi menduar që opinioni jon vlen tek audienca jon. Ne punojmë në vendin e paqen për të shuar të gjitha pas institucion që na mbulon apo na jep të drejtën e fjalës tjera, apo këtë dhjumë. Apo, për te i kësaj, pa i qënë edhe, po themi, për te i asaj që dhe ata vete kanë pare, kanë ndjekur, dhe kemi patur edhe një loj qasje nga ana atyre, du me thëmë, për të shuar edhe gjithë këto sherret e mdhaje, po ju, po produksioni, po si bëhet, për fakti që ata në kanë bërë një ftesë publike, do të thotë që ka patur... Deri diku e kanë vlerësuar atë që ne bëjmë, me themi atë që është. Rikthehemi te loja. Kë do doni që ta merrni ti jashtë shtëpisë dhe ta fusni në finale? Jashtë shtëpisë nga ata që kanë dalë, vis pupën. Do duhet ta kishim. Patjetër. Për arsye? Po, shikoj, ai vërtet zbëri loja aty brenda, po unë mendoj që dha në ato që tha. Foli gjëra që kur foli jashtë. Jashtë ishte shumë më i vërtetë. Foli shumë mirë kur foli jashtë, aty ka dhier presionin, por të gjitha gjërat që ka thënë, sa kohë ka qenë aty brenda, pse kanë qenë thjesht biseda. Me këtë ndroje vis, këtë ishte që të fusje vis. Po, a ka sa dushe të dhja Misheli Kristi është? Kristi s'ka dalë akoma. Edhe që të sori. Po, ju dhe Balina? A, nga ata që janë dëri tani. Po, sigurisht që dhja Misheli. Dhe. Fjallë fare, po pa tjetër.